Para se të filloj me video, do juftoja të abonoheshit në kanalin ton Thënje për jetën dhe të klikoni si për ziles për të marrë njoftimet e videove tona më të reja. Faleminderit. Ajo fërkoj i këmbët me sot buke dyherë në javë, ja çfarë ndodhi më vonë. Kur konsumohet në dozat të përshtatshme, soda e bukës rregullon gjithashtu edhe kimikatet të organizmit dhe përshpiton shërimin tuaj. Soda e bukës është një përbërës që nuk mungon kurrë në kuzhinë ose në frigorifer. Përveç përdorimeve tradicionale, të paktë janë ata që e dinë se soda e bukës ka vlera terapeutike. Soda e bukës përmban bikarbonat sodiumi që redukton menjëherë edhe problemet sapo bie në kontakt me substancat acidike si uthulla ose koshi. Pirja ujit me sot bukë është një traditë e lashtë që rekomandohet kundër një sër problemesh si artriti, probleme me tretjen, urthi dhe infeksionet. Kur konsumohet në doza të përshtatshme, soda e bukës rregullon strukturën kimike të organizmit dhe përshpejton shërimin e tij. Këto janë disa benefite sipas Te by Health që mund të merrni nga përdorimi i sodës së bukës. Ajo është e mirë kundër urthit. Nëse vuani nga urthi, atëherë duhet të dini se pirja e sodës së bukës të shkrirë në ujë ndihmon në neutralizimin e acidit hidroklorik dhe ndihmon në eliminimin e dhimbjeve të urthit. Bolzat e ujë ndihmojnë në çlirimin e gazrave dhe largojnë fryrjet. Pahashi mund të mbahet nën kontroll. Acidi i tepërt në organizëm nxit shfaqjen e shumë sëmundjeve si osteoporoza dhe artriti, të cilat ulëzojnë në mjedise me acid të lartë. Pirja e ujit me sot buke balancon pahashin dhe promovon mirëqenien dhe ushqen trupin me energji. Janë të mira kundër inflamacionit. Inflamacioni kyçeve shkakton shumë dhimbje. Toniku me sot buke ndihmon kundër akumulimit të acidit urik në urinë, në gjakë dhe në inde. Është e mirë kundër infeksioneve urinare. Uji, lëngu i boronicës së kuqe dhe uji me sot buke rekomandohen kundër infeksioneve urinare sipas ekspertëve. Soda e bukës ul nivelin e aciditetit të urinës. Ajo jep më shumë energji dhe më shumë gjallëri. Nëse kryeni aktivitete fizike, atëherë keni nevojë për më shumë energji, të cilat mund t'i merrni duke përzier 4 gota me ujë, me gjysmë lugje çaji me sot buke, një lugë çaji me kripdeti, 2 lugë gjethe me mjalt dhe një lugë gjethe me lëngë limoni. Uji me sot buke me limon ka benefite mjaft të mira në shëndetin tuaj. Të shumë janë ata që kanë quajtur tonikun e sodës së bukës me limon një recetë të mrekullueshme. Limoni është shumë i fuqishëm kundër bakterieve dhe mikrobeve. Ajo ndihmon në rregullimin e tensionit të gjakut, lufton stresin dhe parandalon një sër problemesh. Soda e bukës ekuilibron nivelin e pahashit e bën të mundur progresin e shërimit trupor. Për të përgatitur një lëng të tillë, përzieni një gjysmë lugje me sot buke në një gotë me ujë dhe lëngun e një limoni. Lërni lëngun të qëndrojë gjatë gjithë natës dhe pini në mëngjes përpara se të hani ushqime. Ky tonik do të pastrojë sistemin tretës dhe do të balancojë pahashin. Ju mund të pini një gotë të dytë përpara se të flini. Soda e bukës, nëse aplikohet sidomos në këmbët tuaja, do të bëjë edhe neutralizimin e radikaleve të lira dhe mbi të gjitha, largimin përfundimtar edhe të kallove në këmbë dhe problemeve të mykut të saj. Soda e bukës është një nga përbërësit më të mirë edhe për shëndetin tuaj të këmbëve. Ajo është mjaft e mirë për reduktimin e problemeve të kallove dhe gjithashtu rrit edhe mbrojtjen e tyre. Nëse i lyeni këmbët tuaja çdo natë me sot buke, benefitet që do të merrni prej tyre janë vërtet larmishme. Pas një dite të lodhshme, çlodhja e trupit dhe e muskujve është thelbësore për një gjumë më të mirë, të qetë dhe të rehatshëm. Por disa metoda natyrale të cilat mund të shëndrojnë edhe të zakoneve të mira të cilat ndihmojnë edhe në çlodhjen në fund të ditës. Në këtë video do ju sjellim një mënyrë shumë të thjeshtë të përdorimit të ujit të ngrohtë me sot buke në çlodhjen e trupit të muskujve përpara se të flini. Futja e këmbëve me ujë të ngrohtë me sot buke. Mjafton të shtoni në një legen me ujë 3 lugë çaj me sot buke, ti përzieni mirë dhe të mbani këmbët aty për të paktën gjysmë ore. Do të shikoni se si dal nga dal do të ndjeni çlodhje të gjithë muskujve dhe ngrohje të gjithë trupit. Në fund të ditës, lodhja më e madhe trupit përqendrohet te këmbët. Futja e këmbëve në ujë të ngrohtë me sot buke do të çlodhë tërësisht këmbët dhe njëkohësisht do të largojë kontraktimet e muskujve si lodhja e tyre gjatë lëvizjeve që keni gjatë ditës.
Gjithashtu uji me sot buke ndihmon në pastrimin e këmbëve, largimin e toksinave ose mykut që zakonisht prek këmbët, ndërsa ndihmon lëkurën të jetë më e butë dhe më e lëmuar. Uji me sot edhe për trupin. Në fakt, uji ngrohtë me sot buke rekomandohet edhe për të gjithë trupin. Mjafton të shtoni në vask 3 lugë gjethe me sot buke, t'i përzjeni dhe më pas të futeni aty për të bërë një banjo. Kjo mënyrë ju ndihmon jo vetëm të çlodheni tërësisht, por do të hap poret e lëkurës dhe promovon edhe largimin e toksinave përmes djersitjes. Uji me sot buke do të zbush lëkurën e trupit dhe të largoj papastërti që gjende në poret e saj. Uji me sot buke është efikas edhe në parandalimin dhe largimin e problemeve në lëkurë si që janë për shumbull ekzema dhe irritime të ndryshme të tyre. Ndaj edhe ekspertët këshillojnë në përdorimin e sodës së bukës si një zgjidhje alternative mjaft të mirë në qetësimin e këtyre përdorimeve, të cilat kërkojnë edhe kohën e veçantë. Përveç se ka në pamje të keqe, themrat e çara mund të shkaktojnë edhe dhimbje. Fatmirësisht, përbërësi i zakonshëm që gjendet në kuzhinë mund të ketë efekte shëruese edhe në themrat tuaja. Kjo pasi soda e bukës ka veti antiseptike që rekomandohen edhe kundër infeksioneve dhe themrave tuaja. Është e rëndësishme që gjithmonë të mbani themrat tuaja në mënyrë të njëtrajtshme dhe të mbrojtura. Soda e bukës jo vetëm që është efektive në sëmundjet e lëkurës, por është edhe e lirë në përdorimin që mund të bëhet në këmbët tuaja. Përbërësi që u duhet në këtë rast janë. 3 lugë gjethe sot buke, 4 deri në 5 litra ujë. Përgatitja bëhet në këtë mënyrë. Filloni duke e përzierë sodën e bukës me ujë të nxehtë dhe fusni këmbët në ujë për 10 deri në 15 minuta. Kur këmbët janë zbutur mirë, i pastroni ato me ujë të nxehtë, i lini të thahen dhe i lueni këmbët me vazelinë. Koha më e mirë për të bërë këtë është përpara se të shkoni për të fjetur, edhe për rezultate më të mira duhet ta përsërisni këtë çdo ditë për një javë me radhë. Pasi ta bëni këtë për një javë, pushoni 5 ditë dhe përsërisni prapë trajtimin. Duhet të komplementoni 3 trajtime të tilla për t'i bërë këmbët mjaft të qeta dhe të buta, sidomos pas problemeve që mund të kenë nga themrat e çara. Duke ndjekur këto receta do ta keni më të lirë edhe gjendjen tuaj që të mos agravoj. Soda e bukës është e njohur si një efekt pastrues ashtu edhe në përdorimin e saj në gatime. Duke qenë se është e aksesueshme për të gjithë dhe e lehtë për të përdorur, soda ofron mundësi të pafundme për të zgjidhur problemet e përditshme të jetës, pa pasur nevojë të përdorni produkte të ngarkuara kimike. Këto janë përdorimet e panjohura të sodës së bukës. Ajo lehtëson pickimin e bletës. Soda e bukës është vërtet e dobishme në rastit se ju kafshon një grerëz ose një bletë. Vetitë alkaline të sodës së bukës luftojnë në disa acide formike në plak që ndihmojnë në largimin e helmeve. Për rezultate më të mira, pasi të jetë hequr thumbi, aplikoni përzierjen me sodë buke mbi ujë me zonën e prekur. Ndihmon në djersitje. Një përzierje të sodës së bukës me ujë ndalon aromën e padëshiruar dhe djersitjen. Ajo përzierje do të ruaj thatësinë e sqetullave si dhe bën deodorantin e thjesht pa kimikate. Ka veti qetësuese për këmbët. 3 lugë gjethe me sot buke me ujë është një përzierje e shkëlqyer për relaksin e këmbëve tuaja. Për rezultate më të mira, masazhoni këmbët derisa të jenë edhe në mënyrë të njëtrajtshme dhe të qetësuara. Një tjetër mundësi është të vendosni sodën e bukës në banjën tuaj në mënyrë që gjithë trupi të relaksohet dhe të mbushet me energji për ditën e nesërme. Ftohë ndjekjet. Nëse keni ndjekje nga dielli, përzierja e mëposhtme do ju jap lehtësime të vërteta. E tëra çfarë ju duhet të bëni është të shtoni një filxhan me sodë buke në një banjë të vakët. Në vend që të fshiheni me një peshqir, është më mirë të thajeni në ajër. Në këtë mënyrë rezultatet e trajtimit do të jenë më të forta dhe do të reduktojë një sër problemesh të trupit tuaj. Vëmendje. Informacionet në këtë video kanë për qëllim që të plotësojnë, të mos zvendësojnë në këshillat nga mjeku juaj ose ofruesi i kujdesit tuaj shëndetësor, dhe nuk kanë për qëllim që të mbulojnë të gjitha përdorimet e mundshme, masat paraprake ndër veprimet ose efektet e tyre negative në shëndetin tuaj. Pasi ta dëgjonit këtë video, do ju ftoja t'i bënit like, dhe ta shpërndani dhe atë në profilin tuaj në mënyrë që të informohen dhe miqtë e tuaj.